Ja, ndryshim në skuadrën. Palestra Karagaci u mbush plotë për plot. Në Pej u vun përballë dy rivalet e vjetër të basketbollit kosovar, Peja e Sigal Prishtina. Kryeqytetasit u thua në Pej në formë pasi ishin në seri prej 5 fitoreve rresht. Pas një fillimi të barabart, një hap përpara në rezultate bëri Peja. Me një seri 14-6, Pejanët e mbyllën çerekun e parë me 10 pikë avantazh. Periudha e dytë e lojës përgjithsisht ishte e barabarte, aty për një pikë avancoi sërish Peja. Pasi pjesa e parë u takoi vendesve, në të dytën Prishtina e shtoi më shumë ritmin. Në minus prej 6 pikëve, Bardhe Kaltrit hyn në 10 minutëshin final. E çereku i fundit ishte një dramë e vërtet. Prishtina kërkoi përmbysjen e rezultatit, por nuk arriti ta ngushtojë në më shumë se 2 pikë përsin e Pejanëve. Vendasit një minut para fundit mbetën pa mbështetjen e pjesës më të madhe të tifozve. Gjyqtarët e zbrazën sallën me arsyetimin se Pejanët përdorën sharje në kor. E kur ndeshja rifiloi, Peja ishte në epërsi prej 4 pikëve. Ata e mbrojtën kapitalin dhe në fund triumfuan me vetëm 2 pikë avantazh, 74-72. Më meritori në fitoren e Pejës ishte Jaylen Tate me 19 pikë të realizuara.